Dhe pas kësaj bisede të cilën e zhvillua me kompozitorin e shquar shqiptar Akil Koci, është koha për të marrë më tepër informata nga lidhja direkte të cilën do e kemi me kolegën ton Vlora. Është ekspozita Përnjëherë Mjegullt dhe Pashmangshme, Modernitetet 1925-1989, e merr një qasje ndërdisiplinare duke realizuar intervista të historisë gojore, mbledhur dhe arkivuar burime vizuele dhe eksploruar strategji të ekspozimit të historisë shoqërore, kulturore dhe ekonomike të Prizrenit. Për çka bëhet fjalë? Do të kemi mundësi të zbulojmë nga Vlora dhe mysafirja e saj. Vlora, përshëndetje për ty, linja është për ty. Faleminderit Donika, atëherë me 2 nëntor në kineman Lombardi të Prizrenit do të hapet ekspozita e cila do të paraqes historinë, kulturën dhe ekonominë e këtij qyteti të bukur. Kjo ekspozitë është organizuar nga historia gojore e Kosovës me bashkëpunëtor si ambasada gjermane dhe ajo franceze në Kosovë. Mirë po, për të na treguar më shumë rreth qëllimit të kësaj ekspozite dhe çka do të përmbajë kjo ekspozitë më konkretisht, unë pranë vetës kam Aurel Kadriu, e cila është edhe hulumtuese në historinë gojore të Kosovës. Aurela, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se gjitha, shumë faleminderit për ftesën. Faleminderit juve. Atëherë Aurela, mundesh më na tregu pak më shumë cili është qëllimi konkret i kësaj ekspozite dhe çka do të përmbajë? Qëllimi konkret i ekspozitës bëkon pak vështirë për me mbledh në fjalë. Qëllimi konkret është për me hap diskutimin edhe definitivisht jo për me përmbyll diskutimin për një çështje ose për një periudhë shumë të rëndësishme për identitetin sociokulturor të Prizrenit. Kur po flasim për këtë identitet të Prizrenit edhe për këtë periudhë specifike, që është periudha mënyrë mbas luftës së dytë botnore, Prizreni e reprezenton edhe një pjesë të madhe edhe krejt Kosovën realisht. Çka ka ndodhur me Kosovën është që në atë kohë veç se gëlon moderniteti si stil në tana aspektet e jetës, ka një industri që kalon prej aktivitetit individual tregtar në industri të organizuar në fabrika. Edhe kjo në vetë është një farë pragu tepër i rëndësishëm për identitetin e qyteteve. Dhe kështu që ekspozita ndoshta veç kisha me thonë që synon me hap diskutimin për atë periudhë, për shkak se periudha është për shkak të ngjarjeve që kanë ndodhur më vonë, kjo periudhë është shumë dobët e dokumentuar edhe nuk ka boll dije të prodhuar rreth kësaj periudhe. Kështu që mendojmë që është një hap i mirë me hap diskutimin edhe me i ftu, është një ftesë e mirë për njerëz të tjerë me fillu edhe me prodhu më shumë dije rreth asaj periudhe. Kjo ekspozitë ju ka marrë bajagë shumë kohë, domethënë afër 8 muajsh. Sa ishte e vështirë organizimi i saj dhe cilë kanë qenë bashkëpunëtorët e kësaj ekspozite? Po, ekspozita realisht vjen si prodhim i një programi 7-8 mujor që ka qenë ideum prej partneritetit mes iniciativës së historisë gojore dhe Fondacionit Lombardi në Prizren. Projekti apo programi është quajtur Prizren Urban Memoryscapes, edhe në pjesë e këtij programi kanë qenë punëtori, ligjërata, takime të shumta me 10 pjesëmarrës, të cilët kanë ardhur prej prapavijave të ndryshme, ka pas pjesëmarrës që vinë prej historisë, prej arkitekturës edhe prej fushave të ndryshme të studimeve. Ata kanë folë për gjatë këtyre 7-8 muajve kanë folë me ekspert të fushave të ndryshme për metodologjinë e historisë gojore, për metoda të arkivimit digital dhe përfundimisht kanë hulumtuar ose kanë eksploruar metoda të kurimit të historisë bashkëkohore. Ka gjatë relativisht shumë si program, edhe ekspozita domethënë është e përbërë prej materialit që është mbledh prej këtyre pjesëmarrësve të programit. Ata secili kanë pas mundësi në fillim me u përcaktu për fushën në cilën ata kishin dashur me hulumtu. Pjesë qendrore e krejt hulumtimit natyrisht që ka qenë metodologjia e historisë gojore. Ata si burim të parë të dhënave kanë pas të rrëfimet jetësore të njerëzve të cilat i kanë marrë përmes intervistave që kanë përcjell metodologjinë e historisë gojore, por intervista do të jetë multimediale, do të ketë pjesë prej këtyre tregimeve jetësore të njerëzve që natyrisht se lidhen me kontekstin e përgjithshëm historik ose flasin për kontekstin e përgjithshëm historik, do të ketë fotografi, edhe do të ketë materiale të tjera të cilat janë marrë prej arkivave personale të njerëzve kryesisht, po që megjithatë jemi vendosur me qit në asnjë pozitë të cilat që lidhen ose flasin për kontekstin e përgjithshëm historik. Aurela, një ekspozitë e tilla është e llojit të parë në Kosovë dhe a mendoni me zgjeruar në qytete të tjera me hap ekspozita të tilla?
Nuk i di a është lloji i parë në Kosovë. E di që me sa e di në hapësinat e Lumbardit nuk ka pas ekspozita të tilla përpara, edhe për mua personalisht është shumë e rëndësishme që po ndodhet pikërisht në hapësinat e Kino Lumbardit në Prizren, për arsye se dhe vetë ajo hapësinë, vetë ajo objekt ka një rëndësi dhe një peshë të madhe për identitetin kulturor të Prizrenit. Nuk e di, a kemi me zgjeru në komuna tjera, dëshira ekziston me eksploru, sepse secili tregim lokal është unik në vete, megjithëse secili është pjesë e një tutele më të madhe që është shteti, po secili tregim lokal ka specifikat e veta dhe gjithmonë është tepër kënaqësi për neve me eksploru në për çato specifika të komuniteteve të ndryshme. Dëshira ekziston me u zgjeru, por nuk e di sa do të jenë mundësitë. Na kemi vullnet me bo dhe besoj që do të punojmë në të ardhmen për me e zgjeru një hulumtim të ngjashëm ose ndonjë program të ngjashëm në qytete tjera. Aurela, për gjithë shikuesit që nuk e dinë, a mundesh një shumë shkurt më na tregu pak për historinë gojore të Kosovës, edhe cili do të jetë aktiviteti i radhës i saj. Iniciativa e historisë gojore është një kolektiv i hulumtuesve, të cilët vijnë prej prapavijave dhe kompetencave të ndryshme. Na jemi themeluar në vitin 2012, fillimisht si projekt i përbashkët me rrjetin e grave të Kosovës, mandej në vitin 2015 për shkak se është zgjeruar fusha e hulumtimit, jemi ndarë si organizat e veçantë jo qeveritare, pika jon, fokusi jon kyç është me intervistat e metodologjisë së historisë gojore, edhe na jemi arkiv digital, kështu që puna në arkiv është puna jonë kryesore, ajo është punë që i dedikojmë mas shumë t'i kohë, për arsye se është punë jashtëzakonisht serioze në kuptimin që na mbledhim tregimet të njerëzve dhe në momentin që njerëzit i tregojnë rrëfimet e tyre jetësore, kjo është një përvojë jashtëzakonisht intime dhe trajtimi i atij materiali është jashtëzakonisht delikat. Kështu që kjo është pjesa më e madhe e punës tonë, mandej ka edhe projekte të tjera të cilat besoj që në të ardhmen kemi me fol ma shumë për to. Atëherë Aurela, të falenderoj shumë për kohën, shihemi me 2 nëntor. Kisha dashur me falenderoj juve dhe me ftu njerëzit me qenë pjesë e ekspozitës. Konsideroj që ka me qenë diçka shumë interesante dhe shumë e mirë, po ashtu përpara se me përmbyll, kisha dashur me falenderoj mbështetësit tanë, të cilët janë Fondi Kulturor Franco-Gjerman, Ambasada Gjermane dhe ajo franceze, si dhe Komuna e Prizrenit. Ata kanë qenë bashkëpunëtorë tanët në këtë proces, po gjithashtu edhe mbështetës financiar të këtij projekti. Falenderoj shumë. Atëherë Donika, gjithë ata që dëshirojnë të mësojnë më shumë rreth historisë gojore të qytetit të bukur të Prizrenit, mund të shohin gjithçka rreth saj me 2 nëntor në kineman Lumbardi. Lora, faleminderit ty dhe mysafirës tënde për gjitha këto detaje të cilat i sollët për shikuesit tanë.